Shënë të një këtu është 3. Zithë ekuacionin, 2x katror minus 10x plus 5, na me formulës kuadratike. Dëmre që kë ekuacioni 2x katror minus 10x plus 5 ka këtë formë, ax katror plus bx plus c baras me 0. Tani, për këtë loj ekuacioni dim që a i nuk ka rënje kur kjo shpreja d baras me b katror minus 4ax me vokë se 0. Kjo shpreje kemi thënë që e dalor. Pra, nëse dalori i ekuacionit është mi vogël se 0, ekuacioni nuk ka rënje. E dyta, a i ka dy rënje të barabarta, x1 është i barabartë me x2, kur dalori është i barabartë me 0. Edhe ato jepen, nuk i kam shënuar aty, jepen në anë në formulës x1 është i baras me x2, baras me minus b për mbi 2a. Edhe e treta, ka dy rënje të ndryshme, kur dalori është mi madhë se 0, të cila jepen nga formula kvadratike. x1 baras minus b plus minus rënja katrore e dalorit për mbi 2a. Atëre, marim me ekuacionin tonë, 2x katror minus 10x plus 5. Pra, 2x katror minus 10x plus 5 baras me 0. Edhe këtu baras me 0, në shështë që e ekuacion. Pra, baras me 0. Caktojmë koeficientët. A baras me 2, b baras minus 10, dhe c baras me 5. Ndjejmë dalorin, pra ndjejmë atë shprehje në dalorin, baras b katror minus 4c. Dalori baras b katror minus 4c. Me gjysmësime këtu, dalori baras. B ne kemi minus 10, a ne kemi 2 dhe c ne kemi 5, i gjysmësojmë. Atëherë do kemi minus 10 në katror, minus 4 herë, në të asta në dovem 2, herë, në të cës dovem 5. Edhe njerë, dalori baras. Minus 10 në katror do thot minus 10 e minus 10. Bel 100, minus me minus, bel plus. 100, minus 4, her 2, 8, her 5, 20. Edhe një dalori baras, 100 minus 20, 60. E pra gjetëm kështu dalori. Pra dalori nga doli pozitiv, 60 është një numër pozitiv. Atëre si pas këtëri që famur të mëllar, ekuacionin do të ketë dy rënje, të cilat do të jepen në formullën. x1 baras minus b, plus minus rënja katrore e dalorit për mbi 2a. Vazhdojmë, x1 baras. Bëjmë zësime të një formullë minus, shkojmë të pari minus, se këtu zakonisht bën edhe gabim, pastaj hapim një klavë dhe vendosim bën, me që është numër negativ këtë bën, do të zësime, do të futim një klavë. Atëherë minus 10. Minus, minus 10. Plus, minus, rënja katrore e dalorit, përmbi 2a, më falë, këtu zësojmë dhe këta e dalorit se e gjetëm, pra, rënja katrore e 6 gjetës, përmbi 2 herë, sa e kemi alë, herë 2. Bëzojmë, x1 baras. Minus për minus, kjo bën plus, atëherë 10, plus minus. Këtë rejnë i gjashtës mund të shkruajmë rejnë katrore e 4 herë 15. 4 herë 15. 4 herë 15 me gjashtë. Përmbi 4. Vazhdojmë, x1 baras. 10, plus minus. 4 del jashtë rejnës del 2. Edo kemi 2. Rënja katrore e 15. Përmbi 4. Faktorizojmë një dysh dhe në mënyrë që të fjeshtojmë me që mund të faktorizohet. Dhe vazhdojmë edhe njërë x1 baras
2 από μια κλάβα, το με τη πες, πλούς ρένια κατρόρε ε πες εμπαδίατας. Ρένια κατρόρε ε πες εμπαδίατας. Πρέπει κάτω. Πλούς μινούς, ε, βαλιά. Μα τέλε δύο σημεία κάτω, ε, δε εκτό θεστό, ε, εκτό με τα δύο, κουρς εκτό με τα μια, δε ήξ μια δύο βάλας πες πλούς μινούς πες πλούς μινούς ρόγια κατρόρε πες εμπαδίατας πρέπει δύο ήξ μια δύο τα λίμουν την τάιμ μάρει μίξ μια άση με βέτε εδώ ήξ δύο σι με βέτε τότε ρε ήξ μια άση νότι έτσι παραμπάρτ πες μίνους ρένια κατρόρε πες μαδίδας, που εμάρει να του με μίνους, ζακοβίσht, εξ νιάσι μέρε μη μόγλης εξ δύσι, εξ ούτε πες μίνους ρένια κατρόρε πες μαδίδας, πρέπει δύ, εστί εξ νιάσι, αλλά εξ δύσι, μάς, πες πλούς ρένια κατρόρε πες μαδίδας, πρέπει δύ. Këto janë pra rrënjët e këtij ekuacioni. Janë numra irracionale, rrënja katrore e 15 është një numër irracional. Ai me ndonjë makinë llogaritëse gjendet me afërsi. Diku nuk e di, diku aty te 3.8, a mund të jetë sepse ose 3.9, sepse rrënja katrore e 16 është 4, atëherë rrënja 15 do të jetë pak më vogël se sa 4. Megjithatë, me një makinë llogaritëse mund të marrim ato vlera të prafërta. Ne po e lëmë me kaqe, kjo është përfundimisht zgjidhja e këtij ekuacioni me anën e formulës kuadratike.